I një kuvëndi të mos argumenta të këti niveli, jam i të tiruar të informoj opinionin publik. Të ndëruar qytetar shqiptar, ajo që kryetarja e kuvëndit ka vendosur bëj me mocionin për debat kërkuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, nuk është thjesht një shkelje e kushtetutës dhe rregullores, por është pjesë e një filozofie që e ka shpallur luftën ndaj krimit organizuar si jashtë fushës së vendarisë së Këshillit të Ministrëve. Kjo është përgjigjja që unë kam marrë nga kryetarja e kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Më thotë çështja e parashtruar nga ju, pra lufta ndaj krimit organizuar, është një çështje që nuk do ndjesë në fushën e veprimtarisë së Këshillit të Ministrave. Dhe argumenti i dytë që më ka dhënë kryetarja e kuvendit të Republikës Shqipërisë, më thotë në kërkesën për mocion, ku se kam përmendur asnjëherë kryeministrin, kam referuar të dhëna publike, rastet e dekriminalizimit, dosje penale që janë në prokurori dhe që tregojnë lidhjet mes politikës dhe krimit, pa dyshim informacione dhe investigime të kryera nga media, më thot ke shkelur etikën, sepse ke cënuar se këta e din që Edi Rama është i lidhur me krimin, se nuk e kam përmendur. Por këta e din vetë që po,